Selam aleikum të ndëruar dëgjues, ju përshëndesim gjithë juve që po na ndjekni takojmë me edicionin më të ri të emisionit edukativo fetar që transmetohet çdo të martë. Në vend studio është profesor doktor Shevçet Krasniqi. Selam aleikum profesor. Aleikum selam wa rahmatullahi wa barakatuh. Fillimisht si çdo emision tjetër edhe sonte do dëgjojmë një këshill nga profesori, më pastaj do t'ju mirpresim në 0244156614. Ju mund të na drejtoni pyetjet në mënyrë direkte, por edhe të na shkruani SMS pyetje në po të njëjtin numër, pra 0244156614. Profesor. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdulillahi rabbil alamin. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين فلندريمي تكن الله ختم أذروار تتسلت جدو كريس إبن حمد فلندريم جدو كريس ماضي الله إبن تسبيح أن يفذ ماضرن الله كريوس نساي Pas të bijem salavat dhe i qojmë shumë selam pejgamberit Zotit Muhammedit sallallahu aleyhi wasallam i cili pa dushim mësë mirë ditë të adhuroj dhe të madhuroj krijuesin e gjithësis mësë mirë dhe mësë shumë të bërit të sbih dhe hamd falëndërim dhe na mësej neve si ta bëjmë atë. Pasaj të ndëruar vlëzër dhe motra musliman kuda që jeni. Assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh. Madhrimi Allahut Azza wa Jall është parim esencial për të cilin i ka krijuar njerëzit, po dhe gjinnet. Se që ka thani madhi Allah Azza wa Jall wa ma khalaqtu l'gjinnë wal insa illa li abudun unë nuk i krijova gjinnët dhe njerëzit për tjetër pas që të me adhurojnë kjo është parim për të cilin janë krijuar njerëzit. Madhrimi apo ibadeti Allahut në nështrimin ndaj tij është parim, është temel, është bazë për të cilën Allah i ka krijuar me laçet e veta. Shtazët, shpezët, dhe është dëgjë tjetër. Po të ndëruar vëllëzër, dhe motra, dhe krijesa Allahut, i në nështrohet urdhërit të Zotit. Dhe krijes, i për ullet ligjeve të ti, e veçan me adhërim Allahun, dhe kur nuk i bën shirkë, a për i valë zotit. Dë gjeni se që ka thëtë Allahu Azza wa Jall lidhe me krijesat e ti. Tashme nuk po flasëm vetëm për njerëz dhe për gjin por për mbar krijesat e qijeve dhe të tokës. Thëtë Allahu në surët Isra të sëbihu lehu sëmawatu sëb'u wal ardu wa men fihin. Atina i bëjnë të sbih e madhrojnë ate. Shtatë qiejt, toka, edhe qka ka në to. Wa immin shejin illa ju se bihu bihamdihi. Edhe nuk ka asë një sendë, që nuk e madhron, që nuk i bën të sbih, duke shprehur falenderim Allahot. Walakin la tefqahun tasbihahum. Por ju nuk e kuptoni atë madhrim të tyre.
nuk e kuptoni. Sepse ne njerëzit nuk e njohum gjuhën e krijesave tjera. Innehu kane halimen gafura. Vërtet ai është i butë dhe falshëm. La ilaha illallah. Nuk ka krijesë në tokë e në qiej që nuk i bie në sejdë Allahut. Që nuk i nënshtrohet Allahut të madhruar. Por ja që ne njerëzit tasbihat e atyre krijesave nuk i kuptojmë. Sepse ato nuk janë në gjuhën tonë. Pejgamberi alayhi salatu wassalam ka thënë një hadith të vërtet. Innehu lejse shejun bejne sema'i wal ard illa ja'lemu enni Rasulullah illa asil gjinni wal ins. Nuk ka krijesë në tokën e qiej, apo mes tokës dhe qiellit, që nuk e di se unë jam i dërguar pejgamber për pas njerëzve të rebeluar dhe gjinve. Për pas njerëzve të rebeluar dhe gjinve, po vëllezër të ndëruar, të gjitha krijesat e njohin Zotin Hak. Andaj njohin edhe të dërguarin e ti pejgamberin Hak. E din se ai është Rasulullah. Pejgamberi Allahut. Me përjashtim të njerëzve mëkatar, jo besimtar, të cilët kanë dalë nga rruga e Zotit, apo kanë ndjekur rrugën ndonjë rrugë tjetër jashtë rrugës së Allahut Azza wa Jall. Ndaj edhe nuk dojnë ta pranojnë pejgamberin Muhammedin për pejgamber alayhi salam. Fat Allahu tebaraka wa taala. Walillahi yasjudu ما في السماوات وما في الأرض من دابة والملائكة وهم لا يستكبرون وتم الله تبان سجد جدا جاليس تيوش ني تشي أبوش ني توك ولله يسجدو ما في السماوات وما في الأرض جدو جان جدو كريس الله خطي بن سيجد تيوشني تيل دن توك بو هذا ملاتشت يبوين سيجد ذنو كن غريسين كوكن لارت جدو جاليس يبي الله خطي سيجد Guri, druni, shtaza, shpendi, e tërë natyra, e tërë gjithësia i nënshtrohen në Zotit. I binë në seqte, edhe me lacet e ti, e ato nuk bëjnë kërë lartësi, e që i bie të ndëruar, sa ata njerës, të cilët nuk i bijen në sejgjde. Allahut konsiderohen krye lartë. Allahu na ruaj për krye lartësis e mendje madhësis. Pra çdo krijes i bën të sbih, thët subhanallah, në formën e vetë, që e kam suar i madhi Allah Azza wa Jall, që e kam bil instiktivisht në natyren asaj krijese apo gjysanti, e gjall apo ngurt, po edhe ngurt,
për ta vërtetuar këtë, për ta argumentuar këtë, i sillim disa shembuj nga hadithet e pejgamberit sallallahu aleyhi wasallam. Në një rast, kur pran pejgamberit ton Muhammedit aleyhi salam, kalej një gjenaze, a i bekuar tha, mësterihun vë mësterahun minhu, i rahatuar dhe të rahatuar të tjerët prej ti. Shokët e vetë, o që ditën, qka është ke i rahatum, apo i pëshum, dhe qka është tjetra të rahatuar, apo të pëshuar të tjerët prej ti. E kush është kë dhe kush është aj, cilë është kë dhe cilë është aj. Dhe që fardalimi ka kë prej ati tjetërit, andaj, edhe të çuditur, i than pejgamberit alayhi salatu wassalam, e kush është rahat dhe prej kujt njerëzit janë rahat? Tha ai i bekuar alayhi salatu wassalam, qal al abdu al mu'minu yastarihu min asab ad dunya wa adaha illa rahmatillah. Robi musliman, hakikat musliman, musliman i sinqert, i mirë, i devatshëm, i përkushtuar. Kur të vdes e këto fjala për gjenaze, sepse kaluan, kalej një gjenaze pran ti, e tash paflet për robin, për gjenazen musliman, për dhe të robi musliman, kur të vdes, rahatohet prej lodhjes së dunjas, prej dëmeve dhe mundimeve të saj. Ai shkon në rahmet, në mëshirë të Allahut. Allahu Akbar. Po të dashurit e mi, i shofëm disa pleq, po edhe tri, pas një smundje të gjatë, dhimbjeve, ose nuk ka smundje fizike, por ka smundje psiqike, kam për qëllim ngarkesat mëdha, telashet mëdha të dunjas. A ka telashe me burr, a ka telashe me gru, a ka telashe me këshi, a ka telashe me miqësi, a ka telashe me shoke, me kandëqoft, fëkara loke, skamje, të lashe që ka njerëzit të ndryshme, mërzi, siklete, ose ka dhe smundjet madhe, shumë lodhët për kësaj dënjaj. I ngushtohet këtë dënja, i gërditit këtë dënja, i rritohet për kësaj dënjaj. Ai person kur des, por ka qenë i mirë, muslimani mirë, kur vdes, po shanë, prej tanë në këtyre lodhjeve, sikleteve, e tjere tjere. Për gjithë të lashet të dënjas, për ata të dashërit e mi, kërë muslimani i mirë edhe vdes, mësë mërzit një shumë, mësë mërzit një shumë, lutë në Zotin me qenë që shukarën këtë hadith, i rahatuar, apo i pushuar. Lëtë në Zotin, i nalën dhimët, i hjeket mërzia, i ndërpritët, s'ka më të lashët e dënjas. Fillën me shiju të mirat, që ka përgaditur Zoti, pejnatës dvorit, e më të i ren. Allahu na mundësoft, me shiju ato të mira, ja Rabbel Alemin. Shkojmë të lojë dytë i njerëzve, e që është kur të tjiret janë të rahatuar prej tina. Pa thata i bekuar, ndërsa robi i keq, kur të vdes, Allahun në ruajt prej veprave të këqia, ja Rabbi, nga në mirë, pa thata i bekuar,
ربي كتش كورتفدس يستريح منه العباد والبلاد والشجر والدواب ربي كتش كورتفدس بريتي راهتوهت بوشوين نيرزيمي توكا درويت ذشتاست بريتي بنيرت كتش بوشوين ربط الله تقا بروش بيرتن فت لا إله إلا الله ما ميت سمو نساشتي يوتي هذا مرنيال انتشاف تشوش مميت وبور تشوش مميت مدرو شبيرت انتحان بهدران اپتس مامير تاتشت مدرو سديكور مرفن ذا ادران كوردس راح توت يستريح منه العباد بشوين بيتي نيرزت سازلوم تاري ساكريمينيلي كوردس نمحال نكتون تشتات بادن شتات كانهر كورفداس بوشان فاميليا راهتوهت نمهال بلا نكاتون بلا نشتات كان هرا راهتوهت بنير زلم تار كورفداس شا برتتسيا احديثت بيغاميرت عليه الصلاة والسلام بور كتو بنا انترسن نيوة بيسات يتر والبلاد والشجر والدواب بنا انترسن توكا درويد دشتازت sepse janë të ngurt e shtazët nuk janë të ngurt apor janë nuk janë njerëz janë shtaz pra që di punë këtyre shtazve ato për kuptoj kanë për mërë kanë vesh se kush qenë ka i mirë dhe kush ku ka i keq shtazë të marrin vesh e marrin vesh e marrën vesh sepse ka arat janë hadith tjetër të pejgamberit alejhi salatu vesselam mos me pasqen kërështohen mëkatet e njerëzve kërështohen mëkatet e njerëzve kamata, zinaje, tjir Allahu anal shiju njerëzve ulewle lbehaimu ma suku pjesafun e hadithit dhe sikur se mas të ishin shtazët nuk do t'ju kishtë të lëshuar shi zote dhe më të jë por shtazët ankohen të zote shtazët ankohen o zët shkakuj bejve të ademit shkakuj njerëzve edhe ne pëvuajmë nga thatësia zote jë lëshanashi e Allahu për hatër shtazëve lëshanashi dhe përfitoj njerëzit që në zullum qarë që janë zullumqar, janë kriminal, e ka njerë që janë shumë të këqi, shumë dëmë shumë, Allahu na ruajt. Pra po duhem të argumentojmë atë, se shtaza e mërvesh kështë njeri mirë, dhe mërvesh kështë njeri keq. Ato shlirohen, letësohen, qëtësohen, kur vdes ndë një zullumqar, ndë një njeri keq. E sa njeri keqë është këtë zaman? La ilaha illallah Gjithmon ka pas njerës këqi Po edhe këtë zaman ka sa të dush njerës këqi Ato shtaz Nuk janë të knaqëra me egzistimin njerës të këqi në këtë tok Të cilët hampit mirave të Allahot Dhe nuk e falenderojnë Allahon Nuk e përullen Allahot Por, adhe shtazët, nuk kanë qëka t'ju bojnë zëllumë qarëve, se kur se një njerëzit, qëka kemi i bëha, kur gjo? E kur vdesin zëllumë qarë, pra ato shtazë rahatohen. Subhanallah. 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 Shambull tjetër, lidhe me atë se gjdo në gjahë zotët i bënë sejde, i bënë të sbih, e njefë Allahun azze u gjel, ka thonë për i gamiri, sallallahu ta'ala alayhi wa sallam innahu liyastaghfiru lil'alimi man fi as-samawati wa man fi al-ardi hatta al-hitanu fi al-bahr per dietarin bien istighfar krejt krijesat e qejve dhe të tokës deri tek peshku apo balena në det ndërsa në transmetim tjetër Thëta i bëkuar Inna Allahe Wa me laiketehu
وأهل السماوات والأرض ما تبرتيت الله باستاي ملاتشت تي باستاي بانورة تشيفة تتوكس حتى نملت في جحرها دير تكملينغونا ببريتسين بيروتسين تي وحتى الحوت دير تكبالينا نفنت ديتت ليسلون على معلم الناس الخير لوتن براتن يريت وامسن هايرن نيرزوه لوتن لوتن براتن يريت وامسن هايرن نيرزوه لا إله إلا الله بو لزر اذا موترا اذا بالينا نفنت ديتت اذا ملينغونا بو بريسن فلين وطاتيا ايا دين بليرن ديتارت مسوسيت دفوشمت تدبشمت فردانست انيوهنا تا ذا لوتن برتا سبس اي وامسان يرزو هايرن انو كا بغاتي متماضة وذرات متماضة مس بسيمت نزوتن سسا موامسون يرزو هايرن اپاستاين يريو سماشون تو امسان يرزو هايرن اشت اچما يولف شم është aq ma e vlef shumë, sa ma shumë me ta pa njerëzit hajrin, ti e ma e vlef shumë, dhe sa ma pak me ta pa njerëzit hajrin, ti e ma pak i vlef shumë, për atë arsye, asni njeri nuk bën me neglizhu mundin e vetë, vetë vetën e vetë, ndajti tjerve, se cili njeri mundet mjë avsil nga një dobi dhugla për të madhët i tjerve. Se cili në fushën e vetë, edhe një penges me largu për rrugë, edhe një therat jeme prej e cila është dalë në rrugë, edhe një letar apo një mbeturin e cila është hedhë në rrugë me largu, sepse ka mundësi i vjen njëre a keqe dhe e rënda njerëzit. Se cili mjësi e lëhajrë njerëzve atë sa ka mundësi. E tani, ku të amësosh njerëzve hajrin, dhe kur që sjellsh njerëzve hajr, e fitan këtë prestigj, këtë shkallë, më lut ndaj teje, apo më lut për ty, banor të qieve, banor të tokës, insektet, deri te bubreci dhe deri tek balena në fund të detit. Po vëllezër dhe motra musliman. Shkojmë të një shembull tjetër, e nuk domi ta zgjasim edhe shumë, se kjo temë është shumë e madhe, për të cilën ka folë Allahun Koran dhe cekum disa ajete, po dhe pejgamberi gjatë alejhi salatu vë selam në hadithe, por vetëm disa shembuj për të vërtetuar këtë parim se gjithë gjë zotit i bënd të sbihë, edhe shtast, edhe shpest, edhe drunjet, edhe gurt, edhe malet, edhe kodrat, edhe detet, e lumejt, gjithë gjë i bënd të sbihë Allahut, por njëri ju nuk e mërvesh të sbihin e tyre, sepse nuk e kupton gjuhën e tyre. Kush bën përjashtim në numërin njerëzve të cilet janë kërë lartë, janë zëllumqarë, nuk dojnë me madhru, mi bot të sbih, me njofë Allahu në zogjel. Gjeli, knusi, që për shdo natë, në kohën e caktuar kënan. Se kur se o thët njerëzve, o ju njerëz, ka ardhur koha të madhrojmë Allahun. Ka ardhur koha më qu me falë sabahun. Pejgamberi alejhi salatu o selam ka thanë, la të së buddik, mëse shani knusin, mëse nemni, mëse malkani, fe i nëhu jedu ila sala, sepse knusi, kur kënan, natën, thërët për namaz. Ndërsa në transmitim tjetër ka thonë a i bekuar, alejhi selam, la të së buddik, mëse shani, mëse nemni knusin, fejnë huju qidhë lës sala, sepse a i zëgjën për namaz. Po të ndëruar, këj gjelë këj knus, e ka për dëtyr të azëjë zotin e shpijis për namaz. Çdo ditë në kohën e namazit të sabahut, e zgjon Zotin në shtëpis. Sikur se po i thot, oj Zoti shtëpis, çu,
bashkëmbëtarët e tjerë të familjes, madhërën e Zotit, ka ardhur koha për namaz, balkën e fjetur. Quno ju njerëz, sa Allah i zgjuar, ajo qut, aj nuk fle. Quno ju njerëz, aj pa ju pret, që ju atë të adhërani. E na e dina shumë mirë, kjo fjale pejgamberit alejhi salatu vë selam, e ne i dimi shumë mirë, se pejgamberi Zotit, sallallahu aleyhi wa sallam, nuk flet me hamendje, nuk flet qke leshka, por ata qka flet, flet me shpallje dhe inspirim nga i madhe Zot, si qka thon Allahun Koran për te. Wama jantiku anil hawa, in huwa illa wahjun juha, dhe aj nuk flet nga mendje ti, aj Muhammed nuk flet nga mendje tina. In huwa illa wahjun juha, aj nuk është jetër pas shpallje që shpallet. Qatë flet e i bekuar, inspirim shpallje për Allahot të madhruar. Po lëzër mëslimen. Kërë dit e i bekuar se valena në fund të detit, apo milungona në falene vetë, lutën për djetarin. Kërë dit e i seknusi, e zxën të Zotin e vetë për sabah, kuj ditë, për pas shpallje nga i madhi Allah të bareke wa ta'ala. Allah i madhruar në ka folur për të dashur në ti Davudin alejhi salam bukur gjatë në Koran. E Davudi rob shumë i dashur i Zotit dhe i ndëruar. Pejgamber i madh, burri madh. Ishte njëri i cili tër kohën e adhoronte dhe madhronte Allahun. Atin Allahu ja kishte dhënë një zemër të bukur se çdo kuj tjetër në botë. Zanin më të bukur në botë kush e ka pas? Davudi alayhi salam. Davudi alayhi salam. Atina Zoti ja dha librin e shajtë zëburin. Ata Zoti e bëri edhe pejgamber edhe mbret, në të njëjtën kohë. Davudi alayhi salam i bën të tesbih e madhërën të Zotin, lezën të zëburin, ma të zëmah nëtës që e kishte. E Allahu i bëri që se bashku me Davudin të bëjnë të sbih Zotit edhe kodrat, e ngurta edhe shpezat lartë një qil. La ilaha illallah. Ka thonë Allahu në surët Enbiya, وسخرنا مع داوود الجبال ويسبحنا والطير نبم që kodrat dhe shpenzet ta madhrojnë, ti bëjnë tesbih Allahut së bashku me Davudin, së bashku me Davudin. Wa kunna fa'ilin, ne kemi mundësi ta bëjmë atë dhe vërtet e bëjmë. Ne kemi mundësi. A është vështirë për Zotin që të bëjë kodrat të binë të sbiht njëjtën kohë me Davudin, pa dhe shpaz në qiej. Për atë arsye, kanë thonë ulemaja në komentin në këti ajete dhe ajeteve të ngjashme që i cek Zotit disa vendën Koran, se Davudi alayhi salam kur binte të sbih, kur lexonte zeburin, shpezet u nalnin në një vendën qiell lartë. Dhe o knaqnin
me zërin e ëmbël të Davudit dhe edhe ato binin të sbih bashk me Davudin. E Allahu pa thot këtu wasë kërna në i bëm ma Davud e l'gjibali ju se bihne o tajr në i bëm kodrat dhe shpest që të bëjnë të sbih së bashku me Davudin alaihi salam. La ilaha illallah. Kodrat edhe drujt i bëjnë të sbih Zotit. Ka thonë Allahu Azza wa Jall në surat ar-Rahman, wa nëgjmu wa shëgjeru jesë gjudan, edhe yjet edhe pëmët i binë sejde Allahut të madhruar. Ka thonë një sahabi i bekuar e Busejid el-Khudri, ka thonë pejgamberi sallallahu aleyhi wa sallam, kë pëthët shokë vetë vetë, kur jeni në natyrë, në malë, shkretit hirë, thërë zanin dhe ngritë zërin, sepse kam dëgju pejgamberin sallallahu aleyhi wa selleme duke thonë, nuk ndodhë që zanin tënë të ndëgjoj gjinë, wala insun, wala shëgjeron, wala hajeron, illa shahid e lehu, nuk ndodhë që ta dëgjoj e zanin ndo një gjinë, apo njëri, pëm apo gurë, e që mos të dëshmëj për te ditën e gjykimit. E që mos të dëshmëj për te ditën e gjykimit. Të gjitha të krijesa, të ngurta, që dëgjojnë ezanin, do të dëshmojnë për te ditën e gjykimit. Po vëllezër musliman, edhe guri, edhe druri, e madhrojnë dhe i binë të sbih Allahut të madhruar. Bile guri, me gjithë forcen e ti që ka, nga friga ndaj Allahut të madhruar, bjen tokë, qahët, cëptohet guri, ndë gjene se që ka thëtë Allahut të madhruar në surët e Al-Baqara. Wa inna min al-hijarati lama yatafajjaru minhu al-anhar, kan nga gurët prej të cilëve gufojnë lumejt. La ilaha illallah. Kan nga gurët për të cilët gufojnë lumejt, shkon radhaf të pejës, edhe këqyre se si gufon dhe del lum i plot prej gurët. Dhe kujtoj e këtë ajet Allahut Azza wa Jall, wa inna min al-hijarati lama yatafajjaru minhu al-anhar, ka prej gurve apo nga gurët prej të cilëve gufojnë up dal një lum i plot, wa inna minha lama yashaqqaqu fiyakhruju minhu al-ma, ka disa prej gurve të cilët çahen dhe prej tyre boran ujë, tash ma pak, kru, ujë ma pak, se sa lumi. Ujnë minha, lema jehbitu min khëshjet i la, dhe ka prej gurve, të cilet nga friga ndaj Zotit rëkullisen të atpijet nga maja kodrës. La ilaha illallah. Nëse dënë të aprëvash, e të parën e dytën il i shëhlet, se si për i shkëmbit dalin lumej, dhe për i shkëmbit del uj krua, e të tretën, del për balë ndo një kodre, shkëmbi, dhe rë për disa kohë, një orë, dy orë, medita një krijimin e kësaj kodre. Dhe nuk ka me shku kohë gjatë, ki me pa ka binë gurt pej kodrave poshtë. Erë nuk ka, treshora nuk ka, klima është e qetë, pse po bjenë? Dhe kujte e kita jetë Allahut Azza wa Jall, wa inna minha lema jehbitu min khashjeti la, dhe ka prej gurve,
që nga friga që kanë ndaj Zotit, rëkullisen tatë pjetë prej majës e kodrës dhe binën fund. La ilaha illallah. Wa ma Allahu bi ghafilin amma ta'amilun, e dijeni o ju njerëz, se Allahu nuk është i pakujdesshëm ndaj asaj që veprani ju. Çka dush bë, dije se Zoti e kupton, e merr vesh dhe ka me ta qit për para një dit para syve tu qatë vepër që e ke punu. Po të dashërit e mi, guri qahët, por zemrat e disa njerëzve nuk qahën as nuk lukundën madje. E sa që di është punë e njëri jotë. Gjithë qka në këtë gjithësi është kriju për te. Ndërsa ai nuk e di as vetë se për qka është krijuar. Çdo krijes e njeh Zotin e saj. Ndërsa njeriu apo krijesa më e mençur nuk e njeh Zotin e vet. Por e mohon atë. Apo e adhuron në mënyrë të gabuar. La ilaha illallah. Allahu na forcoft bindjen, imanin ndaj tina. Na bëft fort. Të paluhatshëm. Të vendosur. E të sinqert. Ndaj madhrimit dhe përkushtimit ndaj të madhit Allah. Allahu na bëft jetojmë me fjalën e Allahut dhe për hatër të Allahut e të vdesemi me fjalën e Allahut. E fjala jo në fundit i jetë fjala më e mirë. La ilahe illallah. Allahu na zbukuroft imanin në zemrat tona. Na letësoft daljen nga kjetë dënja. Na ndryqoft natën e varët. E na letësoft llogarin varë. Na letësoft llogarin ditën e kiametit. Në dhash librin nga djathta e jon nga majta. Në falte në mshiroft. Në forcoft kamt mbi urën e siratit. E në mundsoft të kalojmat ur, pa në prekur zjarmi gjehnemit. Amin, ja Rabbel Alemin. Wassalamu alaikum, rahmetullahi, wa barakatuh. Faleminderit profesor, të ndëruar të qësë do të bëjmë një pauzë, pastaj do të rikthehemi në studio, ku ju mirëpresim në 024-156-614, ju qëndroni me ne. Jemi rikthyer në studio të ndëruar të qësë dhe po vazhdojmë pjesën e dytë të emisionit, tashmë 024-156-614, qëndroni hapur, ku ju mund të na telefononi dhe gjithashtu mund të na dërgoni edhe SMS pyetjet në po të njëjti numër. Nësa duket profesor, kemi një të qësë, alo? Alo, nëse puna dhe gjon? Salamu alaikum. Aleikum, selam, urtrani. I pata dy pyetje për hoxhën e nderuar, edhe një prononcim, nëse mund të hoxha më thonë, të fillojmë prononcimin, e edicionit që kënë top show, të monë që kënë Elvis Naci vërej Shqipëria dhe Omer Bajrami vërej Shkupit, ose të monë vërej Macedonis. Dishtë ta me ditë një prononcim nëse mund të hoxha më thonë, nëse ka po emision në po jo. Pyetjet janë, hoxhë, nëse për shemëll, në një manifestim caktum, nërman në kodër të halalit, para prakisht ju ke thonë disa vetave se do t'ju ftojë. Po me kalimin e kohës, dhe më thonë, e ke po matë rrugës, mos me ftu askënd, a kinaj dëtyr fetar, dhe më thonë, jashtë asoj moralis të pysh, a kinaj obligim fetar për ta tani, apo vetëm ju kërkan halalak. E kështë më rrugë, edhe pyetja të rritë hoqë, në internet janë dy fetfa për të fyme në gjuhën Shqipe prej dy djetarëve të mëdoj të kohës tonë, o dhe që më shiru të bimë bazit dhe Shekha Albanit, për në dhenjën e selamit, që shekë bimë bazit hojë që të dëmonë gjëmat linë duhet e pres të tiri sa imamit të jafë selamin e dytë, pasaj të fillon me të parin gjëmati, për ndryshë nuk ka namaz. Ndërsa Shekha Albanit dëmonë për, që është për të fyme në gjuhën Shqipe pashto, e sëtë të kondër dhe në fatë jo, sëtë, dhe më thonë, shëniti është me kur tjetë imamin nërën e majtë që dhe në dhonë, dhe më thonë, gjema kliu jetë nërën e dhjetë. Disa me ditu që limenim është ma i sakë, dhe më thonë, ma i argumentumë. Dhe shëvjetë. Amen.
Zotë të rujtë. Për pyetjen e parë, unë s'kam përgjigje hiç. Sepse unë s'kam pa asnjë mision. Edhe thuaj se fare s'kam kohë mi përcjell emisionin televizion. Bërë nga një herë as lajmet, e që lajmet kam marak mi përcjell qofni nga interneti, qofni nga televizioni, për ndryshe unë me televizor punë të mirë nuk i kam heqë. Edhe nuk di çka bëhet televizion, çka del. Edhe heq pishmanësi jam. Ndërsa, sa i përket nëse pyetjes dytë, nëse fton dikënd, 30 vet, 30 vet, në ndonjë aheng, ndonjë nej, dhe më pas, ndrojmë planet, nga ana morale që cek edhe ti nuk i bije mirë për atë arsye kërkan halal njerëzve, është parim pjesë e kulturës që njerëz me informu për çdo rësi që kanë, qoftë ndryshimin e terminit, qoftë anulimin atë termina pa të asoj neje. Dërsa nga ona e shëriatit nuk i obligim kur gjo. Sepse s'ke bu gabim, pas taj nuk i betu, po të ishe betu të kështë bu be, të kështë pas kefaret shpagim, por të nuk i betu thjesht është një premtim që ta ka imponu e koha për rëthanat me anulluat premtim, apo me shty me heret a ma vonë, nda ju kërka njërz e falje nga ona morale dhe kaqë. Që është i pyetja e tretë, tek selami, xhamatliu me imamin, kur me dhanë selam? A me dhanë selam së bashku me imamin, respektivisht pak pas imamit, shumë pak pas imamit, apo me prit deri sa imami tjep selam në të djathët, dhe kur fillon e me dhanë selam në të majt, ti fillon me dhanë selam në të djathët, e pas taj kur kryna i të majten, ti atër e fillon me dhanë të majten, apo me dhanë selam pas imamit ta përfëndan në të djathët dhe në të majt. Kje mesele është e vjetër që nga gjeneratat e para për te kanë folur edhe 14 hebet dhe se cilë ka dhanë mendimin e vetë. Edhe tek një imrana me dhebet hanefi i kemi dy mendime. Njërin mendime kemë se jep selam bara me imam respektivisht pak pas imamit, për ata dhe gjenë hanefit në shumicën e vendeve jepin selam paralel me imam. Ta më imam e fillan, selamu alaikum rahmetullah, këta e njësën e selamu alaikum rahmetullah në të djathë, ta e në të majtë. E mendimi tjetër të hanefit, është se pasë të kry në të djathë, dhe fillan në të majtë, me fillu këte, me fillu gjemati. Unë kujtaj se kje dyta është me e mirë, është me e sigurt. është edhe ma ofer, argumente, por është edhe me sigurt është, për du me thë, kam për qëllim me të se, po që se ne kujdesim i tim shumë paralel me imam, nëse pastaj japëm selam para imamit, gutemi pak, nga mos kujdesia, nga njëri hutohet nga njëri namaz, atër është kese mund të aprishesh namazin, apo me hupë se vapin shumë. Të njëtën gja dhe ramja në ruku, qumja për i rukus, nuk bën mungut bara me imam, sepse bara me imam ka mundësi që të edhe i del për para imamit, e pas tajmë i dal për para imamit, respektivisht mungrit para imamit, dhe më ranë rukua për cishtë e para imamit, është shumë keqë namaz,
Se hadithi që pejgamberi alayhi salatu wassalam, që është hadithi më i njohur, quhet hadithu al-Masi'u salatuhu, hadithi atina i cili ka gabuar namazin, është rasti një beduini i cili ka ardhur në xhami dhe është falur shpejt, i ka dhënë pejgamberit selam, pejgamberi ka thonë kthau falu se si e falet, tri herë dhe zehën e tretë, thotë vëllë dhe i bathë e ke bil haq i lahfësinu nga i reha fa alimni, pasha që ka dërgu ty me haq, pra pasha zotin, nuk di ma mirë, mësëm, atër pejgamberi thëtë, bëngështu. Pas e në hadith tjetër thëtë, kur imami bjen sejde, bini jo, kur imami jep selam, jep njo, kur imami bjen rëku, bini jo, ta është në hadith tjetër. Pra, kur imami thët se mi Allahu li men hamide, kulu rabbena u leke elhamd. Kur imami thët se mi Allahu li men të thuj rabbena u leke elhamd. Pra mastina. A në pse, të dyat janë, që që nga një her, laramonia, divergenza, që e qua ndryshe, nuk ka behane fare, herashtu, nuk ka behane. Po, 024-156-64 qëndron i hapur, ku mund të telefononi direkt, po dhe të dërgon një SMS pytje. E dërisat kemi dëgjues linjën direkte, e marrë një pytje që ka arritur për mes SMS-it, po pyet një dëgjues se selam aleikum, thotë nëse ka mundësit në shpjegosh pak hadithin të transmituar nga Aisha radiallahu anha, ku thotë se pejgamberi alayhis salam ka thënë ai që e bën një tokë djerin pjellore, e që ajo tokë nuk i përket as kujt, më të drejt për të bërë pronari saj ka vetë ai person që i pari. Po, hadithi është, men ahja ardën me i tëten, fe hua e haqqo biha ose aula biha. A i cili e rinjall një tokë të vdekur, ka më shumë të drejt nda i saj. Hadith është i vërtet, e rrëksajna ulemaja islam, fukahat juristat islam, kanë folur, e që bazë kanë këtë hadith, kanë folur bukur gjatë dhe e kanë definuar atje një kapitull vogël, ihya ul ard al mayta, ringjallje tokës e vdekur, kështu e kanë titulluar. E pastaj kanë folur atë gjëre gjatë se çka do të thotë kemë ringjall njeriu një tokë të vdekur, një tokë shkret, thuaj ndryshe është për qëllim një tokë të braktisur që nuk është prone as kujt. Qëllimi i hadithit është në parim njerëzit me punu, me gjallnu. Për çka ka falë Allahu këtë tokë? Me punu. Po mirë nëse të nuk e punan, o burë të punojnë tjertë. Në të punojnë njerëzit tokë. E vyshmi, punëtori, gjallniku punon, japja mundësinë le të punon. E demeli rrin. Pra, një njeri nuk ka tokë. Tani, tokë e Zotë është e madhe. Me dhe shkretine. Shkretine kujna është? E kërkujna. E Zotë ta. Edhe shkon filani, dhe i qëtë dëgur rrëth që atë dhe janë se punën që atë tokë. Dëgur e këmë fjallën si sheja, që unë jem të silë që saj do të pari. Dhe punën. Kur vjen tjetëri e shëfë që të pas kanë zonë filoni, shkëllën zonë e vend tjetëraj, tjetëri dhe kështu më radhë. Dhe në gjallët e vend, lëllëzën. Dhe kështu në gjallët ekonomia. Dhe kështu pësruhë njerëzit, dhe kështu pasruhë njerëzit. Dhe kjo është interes njerëzve. Në qitë form, janë pronësuar tokat në kontinente të reja, sikur në Amerikë, sikur në Australi. Në qitë form. Por tek një në shëriatë në islam, është një regull. E tek një natër është finë të shdo sana me regull. Të na nuk ka kaos, nuk ka me gjëks. Ja. Por ka me regulla. Pra ta olimoja to në islam, kër kanë folë për këtë hadith dhe për regullat e rinjallës e tokës kanë thonë, kushti i parë, që toka mështjet e askujtë.
në ndë, mës tjetë afër shtëpive të njerëzve që pengon njerëzve, largë ty në më qenë. Në në tre, që ato këtë cilën ajdan me, na pëqy me zërpim, pa ju, s'ka bërë të behane, me thano dhe zërpim, pa në realitaj përdo me përnu që ato këtë me njallë, që otë maru shpi, që otë me bo blektori, tokë, fush, pjellore, drith në kodion, në e therë me s'ka të qoftë, me dhonë leje shteti për që advenë që atë. Me dhonë leje shteti. Sepse shteti ka mundësi, ka planet e veta, që tis edhe one si fshatar nuk i dina. E pastaj të shkan atja investon, hargjan, lodhesh, dhe shteti i vjen, thëtë, kush ka thonë në punu këto, kërkosh valla. Po pëse si rrë dhe burë me kalzubile që për punën, ne kena planet tona, ku ta është dohet me prishti, sepse na planet tona, si i prishëm, te kime prishtanën. Pse mundu, na të këshmë të rëkun fillin, që të nuk bënë me ndërtu, shka pak ma ndjatës, pak ma të majtë. Pra, Hadithi së nën që njerëzit të rinjallin këtë tokë të Zotit, mës të lojnë batal. Për ata Omeri, radiallahu anhu, kur ju ka nda toka disa sahabëve shokve, nëse kanë kaluar 3 vjetë, pe punuar token, u a ka marë. Dhe u ka thonë ju, nuk keni që punu token, i e pja filanit, sa i është të punu tokën e vetë, le të punën edhe këta. E pja filanit. Sepse të Zotit tokën e ka falë me punu. Nëse ti nuk e punën, për çfarë do arsye qoftë, e pja ta punojnë të jertë. Po kjo është pika shkurtra natyrisht. Me sa duket kemi sërish telefonat, alo? Alo, mama, selamu alaikum. Alaikum, selamu, urdrani. Dhe shtar vetë hozën, hozë që këmë bu mamotin një pyqe, ma kemi do një përgjizit, po më interesën dhe qka pak ma detajisht për punën e ufëllave që përdorën, dhe më thonë, në restorane, hamburgera, kështu, edhe për eksencijen, ose ato fatimen që atjene, që përdorën për specat përshe, edhe për ufën që përdorën të majonez, dhe më thonë, që qitët në vërë restorane, që ka përdojnë. Kom pak të pak kjartë, dhe më thonë, cëllat që në pytyne të leju, me cëllat jo, shkopit që është pak problematike që shë mura vërshën e këto, ju kësha lutë me më të regu pak për se cilën veç që veç kështë me madhon në ispikën, për shama për këtë fartinën e torshive për majonez, për ufën e majonezet dhe për ufën që përdojnë në salata, ju kësha lutë. Edhe një pytje tjetër, sa i përket dejusit a logaritët, dhe më thonë një moshko dejus, që se e merë një famën në cëla në kështu falë, edhe ajo natyre që në kështu mbulime në tas, edhe kë marë thonë ato, mandej ajo nuk uzohët, dhe më thonë nuk këtë falët edhe nuk mbulohët, e në që sëte që shte mbulume, nuk e ngonë burën, dhe më thonë burë i thotë mbulohë, që avë dihune, ajo nuk e ngonë, a logaritët, Moshkullit dhe juth në atë rast se kom një që i pejgamberi le se kam ka thonë që dhe juthi nuk kene në gjenet. Kaq. Fillojmë prej të funit. Dhe juth është komentu në hadith nga vetë pejgamberi alej salatu o selam në cili ka thonë Thelathetun Laj kelimuhumullahu jo me lë kiameti Vala ju zekihim Vala hum adhabun elim tre persona, Allahu ditën e gjykimit nuk do t'ju fletë. Pra është i dhënuar ndaj tyre. Nuk e spasran prej gjenaheve, në ndë dhe në tre, për ta ka dënim të dhimshëm. Cilët janë i dërguar e Zotit ata tre persona që ne truhemi prej tyne, respektive për veprave të tyre, ka thanë mud me nul khamër, konsumuse alkoholit. Wal aqul li walidayhi mas respektuosi prindërve të tij wad dayuth alladhi yarda li ahlihi al khubth dhe dayuthi i cili pëlqen pajton është i kënaqur me amoralitet ndaj familjes së tij. Këtë që a tha ti nuk futet atë sepse ti nuk je i kënaqur. Ti ngru me zërë, së nështën dhunë dhe ngrus nuk më në përdojrë, vla. Fundja gruja vetë ka me hinë varë.
talon vet që kemi bëti. Pra hadithi për thët, الذي يرضى لأهله الخبث ديوث اشتاي تسيلي بايتان بلتان كاتف مكناتسية بان تجرويا اتينا تيت امرالة اپت بيضي برا تنيرز و تلق كتية تكناتين تاما اتسيابة كبتو تكندرتن سنساي نوكاش تكناتين ما كيت مسيلة nuk futët këtë grupë të haditheve. Këtë grupë të këtyre, këtë tri grupët të këti hadithit. Se valla, e këtë që është zotë, më se dhasht më futën, njërë për të grupëve, koko, koko, koko. Allahu në më shiroft, ja Rabbel Alemin. Ndërsa pyetje që i bënë me herë për punë të uflesë, këta është që pa thënë ufulla, ufulla. Ne thënë në dialektin tonë uful, ndërsa me standarte uful. Me thë të gjitha llojet e ufles janë të pastërta dhe janë halal. Të gjitha llojet e ufles janë të pastërta dhe janë halal. Kjo është me dy fjalë. E për ma gjatë ka begi me folë të shumë, sepse ulemaja vjetër kanë bërë dalim mes ufles e cila është bërë vedve ti jo, dhe ufles të cilën e ka bërë dorën njëriut. E ka për atyre që i kanë daluar, duke ndaluar të parë dhe liuar të dytën, e ka për atyre sikur se hanefit, që lejën të dy lojët dhe kjo është mendim i përzidhur insha Allahu Teala e që për ma gjan unë kam shënuar për këtë mesele bukur gjatë dhe jam kret finalizim falë zotit të libërit të fikuj pakicave mëslimane respektive sfidat e mëslimanëve në përendim e që kanë edhe këtë problem, punën e uflës, dhe mesele tjera, atë kam detajuë ma gjatë, tasmu e së thamë krejtë, sepse në mërko, në shala dhe në Allahu, dhe brenda muaj të torë, libri vërdel për shtypit, në shala Allahu të ala. Kje të rëshive, se thetë të thartina të rëshive, për te unë nuk kam një hori me thonë të vërtetën, nuk kam një hori thartina të rëshive në përbërjet saj sene, nuk kam një hori asë se këm lodhë krytë për atë mesele, sepse kush se më ka thonë, asë se më ka shku menja, ndoshta nuk ka punë e punë grave, nësë mirra me të rëshi, ty i ben mirra, unë dhe punë grave i bëj, për të rëshi nuk shti. Kërkush se më ka thonë, që në te ka elemente që mund t'jene diskutabile për të dyshuara, e ta shtim bone me menua për këtë mesele. Zotit rrët një të nxha dhe majanesi. 0241-566-14 qëndroni hapur edhe për pak minuta do t'jemi bashkë me emisionin. Kalojmë tek një pytje tjetër, profesor. Një dëgjues thot, selam aleikum, unë profesor thot, jam një djalë 24 vjet nga Podujeva dhe më intereson ta di thot punoj si kasap dhe gjithat hollat të cilat i fitoj i shpenzojnë familje sepse nuk më punon askum baba, por thot a është e drejta, a është haram që gjatë gjithë kohës jam duke prirë thot lopt në përpazare për me mbajt familjen. Allah e trujt, ja Rabbi, Allah e trujt, e të dasht, ti e djali mirë, elhamdulillah, sepse mundohesh me punu me njerëz, me ushqy familjen halal, e jo sikur se do djalë të këqi, të cilët jo nuk punojnë hiq, por dojnë me hangër bodihava, dhe i të plakët dhe me majtë baba, ose do t'jel tjerë të cilët në vend që me dalë me lypë rësk i dare, halal, lypën haram, dhe bojnë të lashe vete në familje, në shtetje, në shëqërin e krejtë. E të elhamdulillah, vlad halal, këtë
ti vladi thejnë vlad halal, femi halal, i cili del li pun halal, anë pse puna e kasapet është punë ranë, nuk është i letë. Edhe ranë fizikisht e ngarkes psikike, nuk është e letë fare. E mundishme, por është halal. Plëtsisht e ki halal kitë punë, vla. Kë zanat është halal. Sepse Zoti ka kriju hevan për neve. Vetëm se ne dhëtë me thirë me Bismillah Allahu Akbar. Namën Zotit. Dhe mësej regullat të thirës së shtazës. Mësej. E nëse nuk i din, po t'i kujtej shumë shpejt ma kërësorët. Gjithsesi me bo Bismillah Allahu Akbar vetëm nëse harran. Nëndë mëse më mbrehe thikën mirë. Se pejgamberi ka thonë sallallahu aleyhi wasallam me hadith, fëll ju hidda hadukum shëfrëtëhu, fëll ju rihë dhe bihatëhu, dhe ta mrejhë briskun mirë dhe ta pëshan hajvanin. Pra brisku ish i mirë i preht, e pëshan e fjali a letësënin me dalë shpirti ma letë hajvanit. Mëse më nda hajvanin me mbajti lidhë gjatë, për sa ta preshë, zgëdhja kam, që kam mundësim njërë që me levizë, edhe me dhanë shpirt më lehtë, po edhe me dalë gjaku me kanë mishi më i mirë. Gjithashtu, le shtazën deri sa të delë shpirti, le që të ngutin njerëzit. Është gjuna, me fillu e me rjep shtazën, para se me i dalë shpirti, dhëtë me pri deri delë shpirti. Është e urejtëne, shumë e urejtëne, shtazës me akput kejtë krytë, apo me a thyë qafën, sigur se deleve që a thejnë qafën, apo më ngul majën e thikës mrena në palc, sepse kjo paralizon shtazën. Edhe dëmton nga ana shëndetësore, sepse paralizon dhe nuk i del gjaku jashtë, po dhe e rëndon e mundon për dhonjën e shpirtit. Kjo është ndaluar, respektivisht e urrejtë në papëlqyër. Për ndryshe, është halal o vlo, kjo punë Allahu të rujtë. Po. Një tjetër dëgjues thot profesor, thot cila është duaja që njeriu duhet ta bëj para se të hyjë në banjo apo mjafton thot vetëm të themi bismillah. Para se me hyjë në banjo është mirë me thon Allahumma inni a'udhu bika min al-khubth wal-khaba'ith. O Zot, rum prej khubth dhe khaba'ith, i bjen prej shejtanëve, femna dhe mashkuj. Sepse që shka arë në hadithet pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, shejtanët respektivisht gjenet që janë shejtan, zakonisht rrinë në përvendet të ndyta, ku kanë dytë sira, dhe apo mbeturina, sigur se në përvendet ku hidhen ushqimet, këtë në heri theshin të lana, mbeturinat ushqimeve ku hidhen, atë rrinë gjente, edhe hajnë për aty ushqimet, rrinë edhe në përbanja, pasaj rrinë në përvendet pesta, ku nuk rrinë me lachet nuk rrinë i banja, por në banjo rrinë gjennet. Para ta ne, para se me hyën banjo, i pështetim i Allahot Azza wa Jall, dhe lusëm Zotin me në ruaj pëshirë të tyne, dhe themi Allahum inni audhu bike, minë lë khubëthi, o lë khabaithi, o zët në ruaj, prej gjennëve të këqi, o fjala mashkuj dhe femra. Po nëse nuk e din, përshtuj bismillah, audhu billahi min ashtan rajim, pa më thëmë, mësë më thëmë bismillah, është mirë banje me hije me kamen e majt, e kur dilsh me dalë me kamen e djathët. Profesor, ne vëqë për jafrojmë i fundit, unë kam edhe një pyetje të fundit për sonte, nëse nuk kemi edhe ndonjë dëgjues në linjën direkt, atër letë mbetet kjo e fundit. Ka pyet një dëgjues të profesor, nëse një baba flet keq për vajzën e vetë për miqësin, faktikisht dhe familjen e burit të saj, si duhet reagojnë vajza me atë babë, dhe a e ka gjuna, thot, a i njëri cili flet për miqët e ti? Familjen e burit. A në dhe nuk bën namën që ka folë për familjen njërësht edhe baba. Edhe nana njërësht. Nuk janë ta njërëzit njëjtë. Mëse bëtë madhat me sjele ki babë. Edhe burit bëa ki a flet kesh për babën të në nanën tane. Ta shë dë mundati për burit që flet kesh për baba për nana. Pa të njëtën ku edhe babajt. Nëse flet kesh për burin të në për viheri tuti. A dë mundamë prish për babësa? E jo. As për burit, as për babës.
të dhe të kanë keq, dhe shdo ko që fletë keq për të tjertë, me qanë ti kur jam gjetë njerëzve, bën keq, bën gjëna. E prindi, do të mirujt me të sinë, do të mirujt që i kësë pragun, do të mirujt që i kësë ftyren. Normalisht, po që kemi bën, nuk janë tomë prind njejtë, nga njëherë gutët ga bën, nga njëherë mund tjeti cektë, nuk është shumë i meqëm. Tash, te ki babe njehë ma mirë se shdo kusht tjetër. Ti do të mënu me zbutë situatën, para burë të në vjehrive me thonë, ka njëherë babe si pështojnë të fjallë, sene që ashtu, po si kafat me njetë keqë, nuk i ka me qëllim të keqë, ose është i këthyshën baba, pa ka njëherë kur nërvëzohet, ose prejket, ose është emocional, pake, për ndryshe, nuk i ka shpirtin e keqë, gjithë fletë mirë për juve, shumë heri ka livdu, sene, që që në rastet, kur është për mës me i lanë më prish njerëzit me zvetë, e jenë gati të prish, apo, kur dënë me i afru njerëzit pas jenë të prish, lejot ka pak mi shtu dhe fjale me i pakue, e që ndryshe bjen lejot edhe me rajt ka pak. Pra, dhe të më ditë në këtë qasë, këtë moment, me ditë më gjindë, sepse tija e cila dëmtojsh ma shumë ti, se e nusë këto, në ta në ki babë, dhe lanë të tija e cila e ki shpirtit babën, burë që nëse ka babën të në fundja fundjes, as vjerrija tu, andaja ta let flasin kesh për ta, let hakmiren, apo hidhrohen jetë hatri, të ditët me kone që e zbut. Me thonë, baba, shumë her ka foj për ju e mire, ju dënë, nuk ja ka i nati, po që e pas ka pështu në e fjale, ose, në është të ka dheqë më dhe shka tjetër, ose, o ka në rëvazë, ose, që të me thonë. Sigur se, nëse fletë burët dhe shka kesh për familjen tane, e shkanë fjale babes, e vlaznive, vlaznje prekem, se dhe ndrë tha që shtu, ti si nuk se meqë me mirë, të me thonë, baba, ka njëheri, pështën e fjallë, pas ka njëri pa gabime, për ndryshe, ju li vëdën e ka respekt nda juve, po shumë herë ju përmen për smire, sene, me zbut ka pak me afruve, me zveti me afru, sene të jemi largu, se cilë njëri dhe të mundu me afruve, jemi largue, se për me largu letë është, po me afruve vështirë, po. Atër, ishte fundit, profesor, kjo pytje për sonte, faleminderit shumë që ishte në sonte, të ndruat që usi falendrojmë të gjithve për vëmendjen, shpresojmë të takojmë javën që vjen deri atëherë, mirëmbëjtje.